Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe për ta vërtetuar, nuk mbajmë erë. Dhe për ta vërtetuar që këtu në studio me raste dhe nuk mbajmë erë, ka ardhur Blerina me hundën e hollë. Mirë se DJ Kolo, përshëndetje të gjithë dëgjuesve. Nga liçeni, kodrat e liçenit të Tiranës mban erë aktualisht. Po pra se desha të pyes, ç'është kjo erë që fryn, kjo erë ngrohtë që fryn nga liçeni? Erë e helmuar. Në fakt janë disa qytetar edhe shoqata Ars Albania që ka lançuar këtë lloj alarmi, nuk e di si është situata, çfarë po ndodh, di vetëm që të gjithë thonë që në po lulishtet po vajtet nga liçeni. Në lulishtet e liçenit ka ushqim të helmuar ose ka helm të shpërndar nëpër lulishte të ndryshme. Mos është shumë... në një zemër helmuar nga dashuria që ka derdhur vrerin. Në përcepat e liçenit. Nuk e di, ka kosha të posaçëm për këtë gjë. Apo jo, e kuptoj, po për gjitha që vuajn po nga dhëmkat e dashurisë ka vënë bashkia kosha. E pra, kështu që pra nuk kemi asnjë lloj informacioni, dim që po të kesh qen. Po ti është qen. Po të shoqërohesh me qen, të mos i shëtisësh larg liçenit. Nga liçeni. Sepse liçeni lije qenin. Jo, mos e li qenin. Mos e li qenin në liçen. Blerina, mirë se të gjej. Mirë se erdhe. Desha të të pyes pra të eksperiencën e përbashkët që kemi pasur dje në koncertin Vinicio Caposelës. Nuk e diskutuam dot live sepse sapo mbaroi koncerti u shpërndam shumë shpejt, por të dashur dëgjues. Nga frika policisë. U kujtova se ishte data 12 dhe do kishte ndonjë protestë. Po jo, ti më sqarove jo, që Kolo, protestat e shtatorit nuk kanë filluar ende. Po sigurisht, ardhur dhjetore si mund të protestat. Protestat e shtatorit do të mbahen në nëntor. Që thoni ju të dashur miq, dje me bashkpunëtore një mikeshën time shumë të ngushtë e çova Kolo në koncert. Se kështu e marrin. Ju çoni qend në për nga liçeni, mua më çojnë për koncerte. Më shëtisin. Ishte një koncert i cili u mbajt në Teatrin e Operës dhe Baletit, një edhe nga edhe u mbajt si burrat. Artistët më të mirë ose të paktën që mua më pëlqen më shumë, se nuk është të thënë që tjetë më i miri, Vinicio Caposella. Dhe si çdo herë që ka, se un gjithkohon e kam thënë Vinicio, po. Po. Ua, çe ignorancë. Në Venecia e thrasin Vinicio. Vinicio. Okej, okay, pra le të bëjmë sikur jemi venecian. Po, në përgjithësi e ka Vinicio. Edhe është gjithmonë një eksperiencë shumë e bukur, një përvojë e rrallë të shohësh koncerte kësaj natyre në ambiente të tilla në Shqipëri, sepse me çfarë do ta fillojmë? Mua bëri, kemi vetëm një minutë kohë për të thënë gjithë çfarë pam në koncert. Pa. E parë mua bëri përshtypje që Vinicio ishte ngjante si një herë ngjante si një murg, ku diun murg Ukrainas. Pa. Po gjithë ishin njëri ngjante sikur ishte një nga këta ultra ortodoks, pra ishin gjithë si grup murgjish. E kishin të qëllim ta, po mendoj që njeriu kur bën atë lloj muzike vjen një moment që murgëzohet. Besoj që ka një lloj meditimi të brendshëm, ti e pesh ai fliste për dhimbjen dhe të kaluar i rrit tej për tej të dhimbjes, kështu që duhet të kalosh në disa, besoj, përjetime që të arrish të shprehësh pastaj me muzikë atë që ke ndjer. Kështu që ata, po ti që nuk e fokusuar shumë ke koncerti ora. Po, un pash që ishin. Po ti s'pas ke dëgjuar çka ndodhur vërtet? Un u habita që ishin 5 burra dhe i binin 15 instrumente. Tash ka njerëz se ne jemi mësuar me grupe të cilat janë 5 veta dhe jallati bjerë njëri. Pa ato fëmijën e vogël e dëgjove që qante? O një fëmijë që na qante gjatë koncertit. Jo, një disa fëmijë. Po ai që luante bilardo, kisha një çunun këtu në krah të djathtë. E fitoi. Që kishte ardhur enkas te koncerti i Vinicios për të luajtur bilardo në celular, nuk e kishte marrë me vete, mos kujto se kishte tavolinën kolo. Me këtë momentin kulmor të Vinicios. Është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio.